Assalamu alaikum shikues të nderuar. Mirë se po takohemi edhe sot në emisionin ton Veprat e Urryra. Si zakonisht me ne në studio është Hoxh Agim Bekiri. Hoxh, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjej. Hoxh, sot do të flasim për atë se Allahu nuk i do fjalët e kota. Por fillimisht do doja të ndalem çka është kotësia? A është diçka e pavlerë? Në gjuhën arabe e kota quhet batil. Që është faktikisht e kundërta e të vërtetës. Dhe kjo e kundërt e të vërtetës ka mundësi të jetë, më thënë, e ndaluar, ka mundësi të jetë jo e ndaluar, mirë po pa asë një lej vlere. Prandaj, kur ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, disa prej sporteve në të cilat i kanë nxitë muslimanët, si që është kalerimi, shigjetimi, më thënë dhe, ose sielja, më thënë, dëfrimi që njeri jo e bënë me familjen e ti, me antartë e familjes. Ka thënë për mësëm, të gjitha veprimet janë të kota, përveç për shembull kalerimi, përveç shigjetimi, edhe përveç dëfrimi të njeriut, me familjen e ti. Për thënë, këtu e ka përmend shprehjen e kotë. Kjo nuk do me thënë se është përshemë sport e tjera ose veprimtari tjera, nga të cilat ti nuk përfiton asgjë për ahiret, nuk do me thënë se janë të ndaluara. Mirë po, ndoshta nuk janë, do me thënë, të dobishme, ose nuk janë përshemë shumë të vlefshme. Kjo është kuptimi. Pra, kotësia në përgjithsi është diçka që, më thënë, një kuptim, që ka mundësi të ngërthej në vete diçka të ndaluar dhe diçka që nuk është, më thënë, e vlefshme dhe si e till, më thënë, nuk është diçka me cilën duhet të merret besimtari. Po, Allahu çka konsideron të kotë? Allahu i madhruar të kotë e konsideron gjithçka që nuk, më thënë, gjithçka që na dëmton në fen ton dhe në dunjan ton, ajo është e kotë, pra arsye se është faktikisht e kundërta e të vërtetës, dhe gjithçka e cila nuk na bën dobi për botën e ardhshme. Më thënë, tek Allahu i madhruar, kjo quhet, më thënë, kjo quhet e kotë. Këtu i hinë, më thënë, veprimet e ndryshme, fjalet e ndryshme, më thënë, mendimet e kota, më thënë, të cilat nuk janë, nuk bazohen në një themel të fuqishëm, për shembull të fes, të Kuranit, të shkencës, të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kështu me radhë. Po, përderisa po flasim për fjalët e kota, Hoxh, çka ne kuptojmë me termin fjalë të kota? Fjalë të kota janë të shumta. Të gjitha ato fjalë të cilat me të cilat Allahu i madhruar nuk është i kënaqur. Të gjitha ato fjalë me të cilat Allahu hidhrohet. Ato janë fjalë të kota, duke filluar prej gënjeshtrës, përgojimit, bartjes së fjalëve, dëshmisë së rrënshme, dekriminalizimi i kriminalëve, akuzat ndaj të pafajshmëve, më thënë, dhe gjëra të tjera të ngjashme, për shembull fjalë me të cilat shprehin mosbesim, fjalët me të cilat shprehin idhujtari, prandaj për shembull për fjalëve të cilat shprehin idhujtari, të shprehim, më thënë, diçka që ose të cilësojmë me fjalët tona dikant me cilësitë e Zotit, ose për shembull të flasim ndonjë fjalë me të cilën Allahu subhanahu wa taala nuk është i kënaqur, më thënë, me të cilën Allahu subhanahu wa taala hidhrohet, e kështu me radhë. Pra çdo fjalë e cila, më thënë, është e keqe në vete, më thënë, ose e akuzon ndonjërin prej njerëzve, ose e përqesh ata, ose e shpif, ose trillon diçka që, më thënë, nuk ka bazë. Të gjitha këto, më thënë, hynë të ato fjalët e kota të cilat Allahu i madhruar nuk i do. Po. Hoxh, në çfarë konteksti është përmendur në Kur'an kur Allahu thuhet se nuk i do fjalët e kota? Sigurisht që, më thënë, për me vërtetu një dëshirë të Zotit,
diçka që Allahu e do apo nuk e do, duhet për të të kemi një tekst të fetar, qofta i ajet kuranor ose hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në Kuranin famëlart, Allahu i madhruar duke folur për munafikët, hipokritët, përmend një realitet dhe këtu Allahu i madhruar fekson se Allahu nuk i do disa fjalë. Nuk i do disa fjalë të cilët janë e kundërta e fjalëve të vërteta. Thot Allahu i madhruar, më thënë, duke folë në një kontekst për hipokritët, thot, jes të khfune minë nasi, wala jes të khfune minë Allah, wa hua ma'ahum idhë ju bejitune ma la jardha minë l'kaul. Ata fshehen prej njerëzve dhe nuk turprohen dhe nuk fshehen prej Allahut. Edhe pse Allahu është me ata, kur ata planifikojnë gjatë natës fjalë me të cilat Allahu nuk fjalë të cilat Allahu nuk i do. Thënie të cilat Allahu nuk i do. Stash, më thënë, Allahu i madhruar këtu përmend se hipokritët, të cilët kishin bërë një manipulim dhe kishin dashur që ta shfaqësojnë një vjedhës, një hajn, ta shfaqësojnë. E kishte bërë një hajni dhe kishin bërë një plan se si ta shfaqësojnë ata nga hajnia që kishte bërë. Dhe duke mësuar, thuaj kështu, thuaj nuk kam qenë unë kam, dhe këto thënje të cilat ata e mësonin hajnin, ti thonë, këto ishin hipokrit, më thonë njerës të cilët paraqiteshin si besimtar, ndërsa në fakt nuk ishin besimtar. Thëtë Allah, jes të khfun e minë nas. Ata, se sigurisht që këtë planifikim, këtë, më thonë, marveshje të themi të fshehur, nuk e këshim bërë për para njerëzve, se si kur ta bëni për para njerëzve, atë nuk dhe të kishte vlerë. Ata këshim bërë një mbledhje të fshehur në mënirë që të shfajsojnë një gabimtar, duke mësuar dhe si të fletaj, qëfar thënje të përdorë. Thotë Allahu, ata fshehen për njerëzve, dhe nuk fshehen për Allahut, e ka kuptimin nuk të rëprohen për Allahut, se për Allahut a ka mundësi të fshehet dikush? Për në djetarë thënë, ata fsheheshin për njerëzve dhe nuk fsheheshin për Allahut. Faktikisht, thonë djetarë, nuk tërproheshin për Allahut, se për Allahut nuk ka mundësi që të fshehet, askush. Edhe pse Allahu është me ta, kur ata gjatë natës planifikonin fjalë me të cilat Allahu nuk i do. Pra, këtu djetarë dhe ka marë se pas ka thënje dhe shpreje dhe fjalë të cilat Allahu nuk i do. Të gjitha fjalët e kota, duke i përfshirë të gjithë një e përmendim, përgojimin, shpifjen, bartjen e fjalëve, gënjeshtërën, në me thanë, fjalët e cilat shprehin mos besim, midhujtari, dëshmit, në thanë, e rreshme, dekriminalizimi, në thanë, i faktikisht i kriminelve, në thanë, shfajsimi i tyre, çdo fjalë e cila, se gjuha është, më thënë, gjuha është, më thënë, mjeti me të cilin e komunikojmë. Çdo fjalë që thuhet, jo në vendin e duhur, më thënë është fjalë e kotë. Dhe e ka mundësi që të ndahet në dy kategori. Fjalë e kotë e padobishme, të cilat besimtari nëse janë të padobishme, më thënë, nuk i thotë. Nuk ka nevojë, më thënë, që të shprehim fjalë të cilat nuk në ndihmojnë asë në dunjan, asë në ahiret. Kështu e thon djetarët, ose fjalë të cilat janë të ndaluara, të cilat shkaktojnë dëm, të cilat prishin raportet njerëzore, të cilat, më thonë, shpifin ndaj Zotit, ndaj njerëzve, ndaj për të padrejtve, trillimet e ndryshme që shprishin raportet në njerëzore, familjare, të gjitha këto në mënirë të kategorike duhet që ti menjenoj. Pra, në këtë kontekst është ka përmendur Allahu i madhruar se ka disa thënje dhe fjalë të cilat Allahu nuk i do ata, dhe ata të cilat ishin shkaktar që të zbret kjo ajet kuranor ishin hipokritët të cilat e mësonin një të padrejtësi
dhe me thënë të përdor fjalë në mënyrë që të shfajsoj vetë vetën. Po, Hoxh, e pam se hipokritët kanë përdorur fjalë të kota. A ndodh që besimtari të përdor fjalë të kota apo vetëm hipokritët mund të bëjnë një gjë të tillë? Jo. Këtu është përmend se do të thonë sigurisht që edhe besimtari ka mundësi të përdor fjalë të kota. Edhe besimtari gabon. Mirë po, gabimi besimtari dhe gabimi hipokritit nuk është i njëjtë. Hipokriti do të ka pjesë të natyrës së tij. Do të ka pjesë të karakterit të tij. Besimtari mund të gaboj. Do të thonë mund secili besimtar mund të bëj gabime nga më të ndryshmet. Mirë po, dhe zakonisht ajo që më së leti e bëjnë njerëzit janë fjalët, për arsye se nuk do të thonë nuk është shumë rand për me bën një gabim me gjuha, po? Më së leti që mund të bëjmë gabim është gabimi me gjuhët. Prandaj edhe këtu, do të thonë atë shumë është ka, më thënë, ka këshiluar për Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që të kemi kujdes. Pra, më thënë, fjalët e kota janë pjesë e karakterit të hipokritëve. Po kjo është do me thënë se besimtari nuk mund të gaboj, vetëm se besimtari kur gabon, kur e thotë në një fjalë të kota, ose në një fjalë të ndaluar, ai duhet të ndjejë në vetë vete se është gabim. Jo si kurse hipokritët të cilët e shojnë si një mjet për, më thënë, realizimin e planeve të tjere. Kjo është dallimi. Dallimi tjetër është se besimtari ndin keqardhje dhe besimtari mendon të pendohet dhe pendohet tek Allahu subhanahu wa taala kur bën, do të thonë, kur thot një fjalë të kotë, një fjalë të rënd, do të thonë e ka parasysh se Allahu i madhruar, Allahu i madhruar nuk është i kënaqur me atë fjalë. Ai e di, do thonë edhe nëse nuk pendohet, mirë po zakonisht nëse ka besim në zemrën e tij, ai është i vetëdijshëm se është duke bërë një punë, një vepër të keqes, edhe fjalët janë një vepër të keqes. Më thanë, kam lexuar një urtësi e cila thotë se varësisht prej rrezikut të shqisave të njeriut, ashtu janë bërë edhe, në më thanë, ato pengesat që i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala në fizionomin tonë. Për shembull, gjuha që është më e rrezikshmja dhe më lehtë me të bëhet mëkate, i ka dy pengesa, i ka dhëmbët dhe i ka buzët, përpara se të artikulohet një fjalë dhe të dalë në shesh. Ndërsa syri e ka vetëm një pengesë, i ka qepallat. Do të thonë që e mbulojnë syrin, se kthe këtu disa dietar kanë bërë krahasim se rreziku i gjuhës është shumë më i madh se rreziku i syrit. Megjithse edhe me gjuhë dhe me sy, do thonë mund të bëjmë mëkate, apo me gjuhë duke fol fjalë të kota, ndërsa me sy duke shikuar gjërat që i kemi të ndaluara. Ndërsa me vesh, për shembull, veshi nuk ka asnjë lloj blokade, megjithse edhe me vesh njeriu mund të bëjë ndonjë haram, mirë, por rreziku është shumë më i vogël. Prandaj edhe e kalon pa asnjë lloj, domethënë, të themi mbyllje ose dere ose kapaku, domethënë që ta ndaloj këto shqisa. Sidoqoftë, besimtari, domethënë, kjo vërtet është një gjë interesante se gjuha vërtet ka nevojë, domethënë, që të ruhemi sepse gjuha e shtra nuk ka. Mirë po, dëmin që mund ta bëj gjuha, domethënë, mund të jetë shumë i madh. Mund shpeshherë, domethënë, jo vetëm prishje raporteve, po ka mundësi ndonjëherë për shkak të gjuhës të ndizen dhe të kallen edhe luftat, domethënë, dhe për këtë ka shembuj të shumtë, domethënë, nga historia njerëzore, ku disa fjalë kanë qenë shkak, domethënë, që të bëhen edhe lufta të mëdha dhe të shkatrohen shtete perandorie të mëdha. Prandaj e mos flasim në raport individual, për shembull, se sa dëme të mëdha ka mundësi që të shkaktoj gjuha. Po, Hoxha, e përmendët se muslimani duhet ta ruaj gjuhën. Sa ka rëndësi kjo dhe a na ka porositur Muhamedi alayhi salam për këtë gjë? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në shumë fjalët e tij na ka porositur që të kemi kujdes gjuhën. Dhe atë shumë ka folë për këtë, sa që habitësh dhe e vërenë se nëse dëshiron që shpëtimin, ty duhet të ruash gjuhën tënde. Është një hadith i gjatë i Muadh ibn Xhebelit radiallahu anhu, i cili ka pyet një herë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, duke thënë: "O i dërguari i Allahut, më tregon një vepër e cila më shtyn në xhenet dhe më largon nga zjarri." I thotë pejgamberi: "Ke pyetur për një punë të madhe, për një punë shumë të madhe."
se ti me arrit xhenetin dhe me shpëtu prej zjarmit, kjo është qëllimi, kjo është fundi, kjo është më thon ngadhënimi, të cilin e synon se cili besimtar nëpërmjet veprave. Pastaj i thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ja tregon kushtet, më thon i thot ta adhurosh Allahun, mos i bësh atij shirk. Të falesh namazën, të japësh, të agjërosh Ramazanin dhe të japësh zakatin. Pastaj i thot pejgamberit sa këto janë themelet, gjërat kryesore. Pastaj thot mesam, a dëshiron ti të tregoj dyert e punëve të mira? Thot këto të parat ishin themelet, shahadeti, namazi, agjërimi, zakati. Thot mesam, a dëshiron ti të tregoj edhe dyert të tjera të punëve të mira? Ja përmend lëmoshën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thot lëmosha e shuan hidhrimin Allahut, ashtu sikur se uji shuan zjarrin. Pastaj ja përmend namazin e natës. Namazin e natës. Për punëve më të mira është namazi në thellësinë e natës, për arsye se më thon kushtet për me qenë i sinqert kur të vetmohesh me Allahun, kur të tjerët flenë, është natë, kur e bën më thon në një vend ku nuk është publik, për dallim për obligimeve, namazeve ditore që dalim në xhami. Na shohin njerëzit se shkojmë në xhami, dalim, vim, falem, apo namazi i natës, thon kushtet janë shumë më të pjekura, edhe s'është namaz vullnetar, prandaj edhe është aq i veçantë. Do të thon ti vetmohesh me Zotin tënd, thot namazi në thellësinë e natës. Pas kësaj i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a dëshiron të tregoj, thon atë që i ka kret në dorë këto përpara që i përmenda. Kreti Zotran. Thot po, madhe. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ban me shenjë ka gjuha e tij, thot zotroje këtë. Zotroje këtë. Madhe i thot, pse ja përmend shahadetin, namazin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ti këtu, do të thon, ke kujdes. Më thon emsik alejke hadha, këtë ruje, gjuhën. Edhe i thot madhi radiallahu anhu, thot, ja Rasulallah, awa inna le mu a khadhune bima ne te kelle mu bihi, a dhe për atë që e flasim dhe t'japim logari, dhe Zotit dhe t'na merë në logari, i thot për me sa, thekilet ke umu koja mu ath, wa hel je kubbun nasu, ala mena akhirihim, ose ala u gjuhim, illa helje kubbu nase, ala mena khirihim, illa hasa idu elsinatihim, pa a ka diçka, thotë, për më mirë, së dhe sami, thotë, madhët, radiallah, a ka diçka që njerëzit i shtin në zjarë, me fytir, diçka tjetër për posë asaj që e kanë korë me gjuhët e tyre, këtu, në këtë hadith, nëse ndalemi dhe analizojmë, do të vërejmë se sikur shpëtimi, i tërë shpëtimi i njeriut më varet nga gjuha. Se shumë prej njerëzve ndoshta kanë mundësi, për shembull, të falin namazet, të agjërojnë. Mirpo s'kan mundësi ta zotërojnë gjuhën. Janë totalisht pa aft përpara kësaj sfide. Nuk mund ta kontrollojnë gjuhën e tyre. Nëse arrin që ta kesh nën kontroll gjuhën tënde, fjalët që thua, fjalët që thua. Do të thonë ti mund ta kontrollosh vetveten. Ti mund ta disiplinosh nefsin. Ti mund ta vësh nën kontroll pasionin dhe epshin dhe ëndjen tënde. Mirpo, nëse ti nuk mund ta kontrollosh gjuhën tënde, çdo herë je, do të thonë, i pafuqishëm që ta ndalesh veten nga përgojimi, nga shpifja, nga trillimet, nga gënjeshtrat, do të thonë, atëherë, do të thonë, gjuha, prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush ma garanton gjuhën? Ja garantoj xhenetin. Kush më garanton gjuhën, ja garantoj xhenetin. Na duket se është shumë e thjeshtë. Mirë po, sa për njerëzve janë të tillë që përpara se të flasin, ndalen. Siç thot njëri prej dietarëve të fesë islame. Besimtari i mirë përpara se me fol, ndalet dhe mendon. A ka dobi për asaj që them apo s'ka dobi? Nëse ka dobi, hapi i ditë, thot ndale dhe mendon. Cila është fjala më e përshtatshme për ta thënë për atë dobi? Në mënyrë që të mos thuash diçka, ajo mund të jetë e mirë. Mirë po, do ta lësh diçka që është më e mirë. A kupton? Do të thonë, edhe kur ka dobi me fol, edhe kur ka dobi ne të flasim,
Atëherë, duhet të ndalemi dhe të mendojmë cila është fjala më e dobishme dhe më e përshtatshme që më thonë e kërkon vendi. Po. Atëherë hoxhë, ne do të rikthehemi pas një pauze të shkurtër për të vazhduar bisedën. Shikues të nderuar, qëndroni me ne, pas pak do të rikthehemi në studio. Atëherë shikues të nderuar, jemi rikthyer përsëri në studio me hoxh Agim Bekirin. Atëherë shikues të nderuar, jemi rikthyer përsëri në studio ku jemi duke biseduar me hoxh Agim Bekirin. Hoxh, cili është rreziku i fjalëve të këqija, fjalëve të kota? Fjalët e kota me kreta ato që nënkuptohet nga kjo shprehje ose term, mund të jenë shkaktari i arritjes të hidhrimit të Allahut. Dhe mund të jenë shkaktar fjalët e kota që ne ta humbim jetën e përhershme. Prandaj rreziku është shumë i madh. Këto fjalë të cilat konsideron smundje të gjuhës, siç quhen në literaturën islame, ka mundësi që njeriut, ashtu siç ka mundësi për shkak të hapin njeriut dyert të mirësive, të e njëjta edhe kundërta mund të ndodhë, që njeriut t'ia hapin dyert e hidhërimit të Zotit, hidhërimit të njerëzve, të lasheve të ndryshme, e kështu me radhë. Madje njerëzit ndoshta nuk janë edhe shumë të kujdesshëm për atë që e thon. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka tërhequr vërejtjen duke na thënë se ndonjëherë ka mundësi ta thuash një fjalë dhe për shkak të saj njeriu të fundose 70 vite në thellësitë e xhehenemit. Nëse me atë fjalë hidhron Zotin. Inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin la yulqi laha balan fayahwi biha fi jahannam 70 khalifa. Njeriu e flet një fjalë duke mos i kushtuar shumë vëmendje dhe për shkak saj të fundoset në xhehenem 70 vite. E para mendo çfarë rreziku, domethënë pas ka mundësi të bie në të njeriu vetëm nëpërmjet fjalëve duke hidhruar Zotin. Prandaj rreziku i fjalëve është shumë i madh. Prandaj gjuha ka nevojë për një kontroll të rrept. Për një kontroll të rrept për arsye se siç e përmenda edhe në pjesën e parë të emisionit, domethënë nëse ne arrim që të kontrollojmë gjuhën tona, që të mos flasim fjalë të kota, që të flasim fjalë të dobishme, ose së paku fjalë me të cilat ne nuk i bëjmë mëkat Allahut subhanahu wa taala, atëherë ka mundësi që, të vendojmë në kontroll vetveten tonë. Mirë, po nëse ne nuk mund të kontrollojmë fjalët e tona, po fjalët janë ato të cilat neve na kontrollojnë. Se zakonisht nëse fjala thuhet, pastaj është ajo e cila e, udhëheq njerin, atëherë sigurisht që shkatërimi është dhe rreziku i madh për njerin, është shumë evident. Po, hoç patjetër se duhet të ketë rrugdalje nga rreziku i fjalëve të kota. Cila është mënyra më e mirë për të shmangur rrezikut nga fjalët e kota? Mënyra më e mirë për t'ju shmangur fjalëve të kota është njëherë të njohim rrezikun. Thënë puna e para është të njohim rrezikun. Do thënë njerëzit duhet ta kenë të qartë se çdo fjalë të cilën e thon për të do t'japin llogari përpara Allahut. Do thënë gjithçka shënohet. Madje ato fjalë të cilat nuk janë nga lloji i halalit dhe haramit. Për shembull, edhe ato fjalë shënohen dhe për të do të japim llogari.
Si që thëtë Allahu i Madhë, ma jelë fillon min kaulin illa ledehi rëkibun atit, nuk bën, nuk ndodhë që njeri u të artikuloj, që të shprejh një fjalë, e aty afert mos jetë një kujdestari gatshëm për ta shënuar atë. Më thënë, hadithin e madhe që e përmenda, ku thotë për Peygamberi sallallahu alaihi wasallam se gjithë shka, më thënë, zotëroje këtë dhe se njerëzit nuk hynë në gjehnem për diçka tjetër për pos për shka këtë gjuhëve të tyre. Më thënë, hadithin që e përmenda të Ebu Hurere sallallahu anhu se Peygamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, njeri mund që për shka këtë një fjales të fundoset në gjehnem 70 vite. Hadithin që e përmenda se Peygamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush ma garanton gjuhën, ja garantoj xhenetin. Më thënë, flasim për atë se kemi nevojë të njohim rrezikun e fjalëve. Njerëzit janë aq të pavëmendshëm, shpesh herë edhe në llogari të krijuesit, shprehin shumë, më thënë, fjalë fyese dhe blasfemi ndaj Allahut subhanahu wa taala, duke mos ju kushtuar atyre vëmendje. Zakonisht, e mos flasim për shembull në situata kur njerëzve ju ndodh ndonjë fatkeqësi, kur njerëzve ju ndodhin telashe, kur fillojnë dhe ankohen Allahun duke mos respektuar edukatën që duhet ta kenë me krijuesin e tyre. Pra puna e parë është të njohim rrezikun. Puna e parë është të njohim rrezikun edhe duke lexuar ajetet kuranore, hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që flasin për rrezikun e gjuhës. Për shembull, për sa i përket përgojimit, diçka që është shumë e përhapur në mesin e njerëzve. Diçka që gati se çdo, më thon, njeriu ose çdo i dyti e praktikon ata. Më thon, sa je medikan flet, pastaj si të largohet një i treti, më thon, dy persona ja bëjnë muhabetin duke fol për pas shpinë, më thon, për vllahun e tyre musliman. Pejgamberi Allahu i madhruar këtë e ka përngjasuar me ngrënjen e mishit të kufomës së njeriu. Aq i neveritur dhe aq i shëmtuar është ky mëkat, sa që është e barabartë sikur se të hash nga kufoma e vllaut tant. Kështu që, më thënë, ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë për atë i cili i bardh fjalët, ka thënë se ai, më thënë, nuk hyn në xhenet. Dhe atë që mund ta bëj bardhësi i fjalëve, shumë vështirë e ka ta bëj magjistari. Do thënë, atë që mund ta bëj bardhësi i fjalëve, prandaj bardhja e fjalëve është konsideruar nëpër disa fjalë të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam si një lloj magjie, se aq shpejt i prish raportet ndër njerëzore, saqë nuk mund të krahasohet me asnjë formë tjetër. Do thënë, sikur të formoheshin edhe ushtri, ndoshta do të ishte shumë vështirë, do thënë, të prishin raportet ndër njerëzore, nëse përdoret një forcë shumë e madhe, nuk mund të arrijet i njëjti qëllim sikurse arrijet me nëpërmjet bartës së fjalëve. Pra ne duhet të njohim, më thënë, të njohim rrezikun e fjalëve të kota, e fjalëve të ndaluara, e përgojimit, e gënjeshtrës, e bartjes së fjalëve, e dëshmisë së rrëshme, e kështu me radhë. Do thënë, kur të lexojmë sa më tepër dhe të ndëgjojmë sa më tepër rreth kërcënimeve që janë përmend në fe lidhur me përdorimin e fjalëve të kota, mendoj se kjo do të ishte një hap për të mbrojtur. Do thonë se njerëzit, nëse nuk e dinë ata për shembull se sa keq është përdorimi i fjalëve të kota, sa e dëmshme, sa e rrezikshme është për fenë e njeriu, po edhe për dunjan e njeriu. Sigurisht, do thonë që edhe, do thonë, ato pasojat negative janë edhe të natyrës së kësaj jete. Sepse njeri i cili vazhdimisht shpif, trillan, më thënë, bardh fjalët, a mund të paramendosh një njeri i cili bardh fjalët dhe që është i qetë? Unë nuk besoj se një njeri i cili bardh fjalët, në me thënë, është i qetë në shpirtin e ti. Më thënë, ndështë është njeri më i shqetsuar, më thënë, i paqet, njeri i cili, më thënë, në çdo moment frikohet se do zbulohet ose do të akuzohet ose do të, më thënë, sulmohet nga të tjerët ose do të del në shesh gabimi i tij, më thënë, dëmet, fatkeqësitë që i shkakton. Nuk mund të jetë një njerëz i qetë i cili i bardh fjalët, nuk është e mundur. Kjo është e para. E dyta, sa më tepër, më thënë, heshtje. Me, më thënë, nga heshtja
nuk humb asgjë. Dhe duhet të mësohemi dhe të heshtim, kur nuk është e dobishme të flasim. Dhe nëse e lexojmë për shembull jetën e muslimanëve të parë të devotshëm, do të vërejmë se ata nuk kanë fol vetëm se kur ka qenë e dobishme. Thuhet për Ebu Bekir radhiyallahu anhu se ka mbajt një gurë të vogël në gojë, që kur të më thonë me, e ka bërë atë me qëllim që kur të tentoj të flasë, njeriu mund të habitet dhe fletë diçka. Më thonë, guralecit, më thonë, ta pengoj dhe aji të, më thonë, t'i kujtohet ati se pse me embanat guralec. Përde, Abdullah Mesudi, radiallahu anhu, ka thënë, vallahi, nuk ka diçka që meriton një burgosje të gjatë, si kurse gjuha. Nuk ka diçka që meriton të jetë në kontrol të rept dhe të gjatë, sikurse gjuha. Prandaj, hesht, një fjale urtë arabe thotë, nëse të folurit është prej argjendi, heshtja është prej ari. Heshtja çdo herë është më e dobishme. Pastaj heshtja është, më thanë, ajo janë rrobat e karakterit tënd, rrobat e aftësive tua intelektuale. Më thanë, nëse hesht, zakonisht njerëzit, më thanë, kur flasin, si të flasin, atër, më thanë, zbulohen se kush janë, çka janë dhe sa vlejnë. Apo? Prandaj, sa ma shumë, më thanë, duhet të ushtrojmë vetë vetën të heshtim. Mos flasim vend e pa vend. Mos themi vetëm një grumbull të fjalve, vetëm me folë, dhe me thanë, nëse për to nuk ka, nëse nuk ka në dobi. Prandaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përsëritur, ka thënë, men kane, ju minu billahi wal yawmil akhir, fel yekul khairen au liasmet. Kush beson Allahun dhe ditën e ahiretit. Shiko çfarë kushti ka pa. Atër ose le të flet mirë, ose le të hesht. Ose le të thot një hajr, ose le të hesht. Pra, kur e kundër ta, nëse nuk beson Allahun dhe ditën e ahiretit, dhe kjo është një për atyre shprehjeve që shpesh i përdor Muhamedi sallallahu alejhi vesellem për të treguar se besimi në Allahun do e mos do të na shpjerë atje që ne një ditë të japim llogari për gjithë ato që e kemi folë dhe e kemi bërë. Kush beson Allahun dhe ditën e ahiretit, ose le të fol fjalë të mira, ose le të hesht. Dhe nëse ne për shembull javnim këtë princip vetvetes, mundohemi që ta praktikojmë, që ose të themi fjalë të mira ose të heshim, mendoj se kjo është hapi, më thënë, i dytë për të mbrojt nga fjalët e kota, ta njohim mirë rrezikun dhe të heshtim, më thënë, maksimalisht dhe të flasim vetëm atër kur të folurit është më i mirë se sa heshtja, atër kur duhet, atër kur flasim, për shembol, të dikën të udhëzojmë, atër kur se gjuhën e përdorim për të komunikuar, atër kur duhet dhe mos të komunikojmë me njëri tjetën, apo? Më thënë, mirë po, më thënë, shumë, në mënyrë të rrept, edhe hadithet profetike flasin, po edhe fjalët e dietarëve na udhëzojnë që të mos flasim vende pa vend, mos flasim shumë, mos flasim për çdo kënd, për gjithçka. S'është patjetër, më thonë, gjithçka ta komentojmë. Nuk është patjetër për gjithçka të themi mendimin ton, apo? Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddith bi kulli ma sami'. Mjafton të quhesh rënacak nëse flet gjithçka që ke ndëgju. Më thonë, jo që i trillanti. Thjesht, vetëm ata që i ke ndëgju. Mjafton të quhesh rënacak nëse gjithçka që ke ndëgjuar, në më thonë, e për cjell. Pse se, nëse ti nuk i filtron, më thonë, ato që i ke ndëgju, njerëzit flasin fjallë të vërtejta, fjallë të kota, fjallë, apo, të ndryshme. Dhe ti nëse gjithçka që ndëgjon e përcjell, domethënë ti quhesh rënacak se do të bëhesh duhemos pjesë në një gënjeshtër e cila përcjellet. Po. Unë kam përshtypjen se jemi në fund të emisionit, por asa të përfundojmë emisionin, do doja edhe një pyetje. Fëmijët dhe fjalët e kota, a mund të na thoni diçka rreth kësaj? Fëmijët, më thonë, ata që ndëgjojnë, ata e flasin. Është shumë e rëndësishme që fëmijët të mësojmë të përdorin fjalë të mira. Dhe, më thonë, të edukojmë që të mos i përdorin fjalë të këqija. Se, më thonë, një fëmijë për shembull, nuk ka mundësi ta përdorë një fjalë të keqe nëse nuk e dëgjon. Është absurde se fëmijët nuk marrin të lexojnë romane dhe ose
më thonë, fjalore dhe pasaj të i përdorin fjalë, në më thonë, të pahishme. Apo? Prandaj, është shumë me rëndësi, më thonë, ajo se si u flasin fëmijëve, se fëmijët më thonë, inzizojnë gjitha të që ndëgjen prej të rriturve, të mos ndëgjen fjalë të këqija, por të mësojmë vazhdimisht, praktikisht, të mësojmë më thonë të përdorimin e fjalëve të mira dhe kjo bëhet pjesë e karakterit të tyre. Për shembull, asnjëherë nuk duhet të mungoj nga gjuhët e fëmijëve fjalët, për shembull, faleminderit, fjalët urdhna, fjalët më fal, fjalët të lutem, fjala për shembull Zotit e shpërbleft. Do thotë duhet të mësojmë praktikisht. Dhe kur fëmia për shembull ta kryen një shërbim prindit ose vllaut më të madh ose ndonjërit gjyshes antarëve të familjes, do duhet më i vjetri, do thonë ti thot, faleminderit Zotit të shpërbleft. Ose kur kërkon diçka, i drejtohet në formë, më thon, në formë të sjellshme. A ka mundësi të më sjellësh këtë ose a ka mundësi ta bësh këtë, a ka mundësi të shkosh këtu? Do thonë dhe nëse në një familje për shembull, do thonë këto fjalët që janë fjalët e sjelljes së mirë përdoren, atëherë do e mos edhe fëmijët do t'i përdorin. Mirë, po ne nëse praktikisht për shembull përdorim fjalë të këqija me fëmijët ose kur nervozohemi ose çfarë, shardje, shpifje, nënçmime, ofendime apo, dhe nga ana tjetër ju mbajmë ligjërata fëmijëve se duhet të flasin fjalë të mira, duhet të jenë të sjellshëm, duhet mos i përdorin fjalë të këqija, dhe nuk ka vlerë mësimi që a japim, më thanë, gojarisht, në krahasim me praktiken me të cilën ne, më thanë, e kemi me ta. Nuk ka vlerë. Më thanë, është diçka. Prandaj, fëmijët ka shumë nevojë që të adaptohen në fjalë të mira dhe të adaptohen në një lloj neveritje ndaj fjalëve të kota. Vetëm kështu, më thanë, ka mundësi që të mbjellim tek fëmijët dëshirën për të folë mirë dhe më thanë, kujdesin që duhet ta kenë nga fjalët e kota dhe të, më thanë, një fëmijë për shembull i edukuar duhet kur ta ndëgjojë një fjalë të kotë të vret në vesh ajo. A kupton? Do thonë ta detektojë më njëherë se është një fjalë e pahishme që nuk duhet ta thotë njeriu. Atëherë hoxh, unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit edhe ti. Shikues të nderuar, kështu ardhëm deri në fund të emisionit tonë të sotëm. Ju përshëndes, asalamu alaikum.